في المؤمنين الصادقين رجال. Gjithashtu prej pyetjeve të cilët kanë arrit, pyetësi pyet dhe thot selamu aleikum. Deshta që pyes, kur Allahu pranon veprën e njeriut, dhe cila vepër mund të konsiderohet si vepër e mirë në Islam? Pra janë dy pyetje të ndërlidha njëna me tjetrën. Pyet dhe thot kur Allahu e pranon veprën dhe kur një vepër mund të konsiderojmë si vepër e mirë. Nga shumë ajete Allahu Azza wa Jall ka përmend dhe ka thonë ata që kanë besu dhe kanë vepru vepra të mira. Vallë, cila është vepra e mirë? Pra është pyetja shumë e rëndësishme. Nga se ne duhem të dim kriteret e veprës së mirë, që të dim se cila vepër është apo konsiderohet te Allahu Azza wa Jall si vepër e mirë. Pra dietarët kanë ardhur me 3 kritere, me 3 kushte. Ajo vepër që i përmbush këta 3 kushte konsiderohet si vepër e mirë. Dhe këta kushte apo kritere janë nxjerrë nga Kurani i Kerimi, nga fjalët e Allahut Azza wa Jall dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vepra për të konsideruar e mirë, së pari duhet të jetë vepra e cila krijet për Allahun. Pra çdo vepër e cila nuk është për Allahun Azza wa Jall nuk mund të jetë apo të konsiderohet si vepër e mirë. Kjo është kriteri i parë dhe janë bazuar në fjalën e Allahut Azza wa Jall që thot Allahu në Kur'anin e Kerim: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din." Nuk janë urdhëruar që të adhurojnë Allahun vetëm se sinqerisht. Diti kriter dhe diti kusht është të jetë në përputhshmëri me veprimin apo me sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se nuk mund të jetë një vepër e mirë në shariat nëse nuk përputhet me të vepruarit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith, çdo vepër që nuk ka urdhëruar në ta, ajo vepër nuk do të jetë e pranuar te Allahu Azza wa Jall. Pra kushti i dytë të jetë në përputhshmëri me sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kushti i tretë për të qenë vepra e mirë e pranuar te Allahu Azza wa Jall, duhet që vepra të buron nga besimi. Nga se siç na ka ardhur në ajet që Allahu Azza wa Jall thot në Kur'anin e Kerim: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min." Pra kush vepron vepra të mira, qoftë nga meshkujt apo femrat, dhe ai duke qenë besimtar. Pra vepra e mirë duhet të plotëson këta kritere, të njëjtit kritere janë për të qenë vepra e pranuar te Allahu Azza wa Jall. Pra vepra e mirë konsiderohet në shariat nëse është në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit Allahut, është e sinqert për Allahun dhe buron nga besimi. Pra kjo është vepra e cila të sjell dobi në ahiret. Ndërsa nëse është vepra e mirë dhe nuk buron nga besimi, pra ai person nuk është besimtar. Vepra e mirë nuk i sjell dobi në ahiret. Për këtë arsye, njëjtët kritera apo njëjtët kushte janë për të qenë vepra e pranuar te Allahu Azza wa Jall. Siç transmetohet nga Qadi Iyad, po transmetohet gjithashtu nga Ummu Seleme, e cila thot se vepra për të qenë e pranuar te Allahu duhet të qenë e mirë dhe duhet të qenë e sinqert. Kur e pyetën dhe i thanë çka ke për qëllim të jetë e mirë, ka thonë të jetë sipas sunetit pejgamberit Allahut. Çka e ke për qëllim të jetë sinqert? Të jetë vetëm për Allahun. Pra në atë vepër mos të shoqëron askush, mos të ketë hise askush pos Allahu Azza wa Jall. Dhe nëse e ka burimin nga besimi dhe ndahet njeriu prej kësaj bote duke qenë besimtar, vepra e tillë do t'i sjellë dobi. Për këtë Allahu thot në Kur'anin e Kerim: "Faman kana yarju liqa'a rabbih", kush dëshiron të takohet me Allahun, pra beson në Allahun, beson në takimin e Allahut. "Faman kana yarju liqa'a rabbih
Falyamal amalan saliha, le të vepron vepër të mirë. Cila vepra e mirë? Le të vepron vepër në atë mënyrë siç e ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe mos t'i ban shoq Allahut azza wa jall në krirjen e veprës së tij. Pra Allahu azza wa jall, për këtë arsye na tregon Allahu azza wa jall për ata të cilët nuk ja pranoi Allahu azza wa jall veprat e tyre, dhe thot: "Wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura." Veprat e tyre i sollëm ditën e gjykimit, mi po ja banën plun. Për çka? Për çka se nuk e kishin burimin prej besimit. Pra le të besojmë, le të veprojmë vepra që janë përputhshmëri me sunetin e pejgamberit Allahut, dhe le të jenë veprat e sinqerta për Allahun. Inshallah këto vepra janë për qëllim të përmendura në shumë ajete, dhe Allahu azza wa jall premton për gëzime dhe dhurata të mëdha për ata që kanë besu dhe kanë vepru vepra të mira. Allahu azza wa jall na bëft prej atyre.